Okej, ja të kemi rikësisht në transmitim, jemi në pritje të 2013. Në vazhdim kemi një grup I cili nuk ka fare të bëjë me muzikën, por janë kogja të shumshëm. Prezentuesi lajmeve në ABC News, së fundmi ka sprovuar veten edhe si model. Është ky Drini Zeqo. E ftojmë! Brama, mirë se erdhe, kur në këtu. Faleminderit. Do vazhdojmë tutje me një vajzë, apo vajzë faktikisht, shumë atraktive dhe aktive në rrjetet sociale, e cila ngrit zërin, pothuajse për çdo çështje. Është sapo diplomuar në Oxford Studio dhe tashmë gjen në radhët të AK-s. Është kjo Meliza Haradinaj. Rama, një se erdhe, Meliza. I ftuari I radhës, vjen nga radhët e LDK-s, është ky zëdhënës I komunës së Prishtinës, Azren Osaj. Rama. Rama, Azren. Se erdhe. Të Drini. Dhe vazhdojmë me një tëftuar tjetër, cili është pasionues I madh I rap muzikës, madje ende vazhdon të mbajë 2 pozita të rap këngëtarit, si dhe prej se ka hyrë në politikë, po punon shumë për drejtat e autorit në Kosovë. Është ky Genc Prelvukaj. Rama, një se erdhe. Po, sa vive që është shqiptar, a? A dife një kejt tavolina ashtu me zvete? Po. Kam është të veqë po. Me që shok krejt. Unë besoj që Drini një gjithë përmes lajmeve. Jo, përmes lajmeve, përmes televizionit, po edhe I kemi takuar, edhe kur kemi ardhur në Kosovë, disa I kemi takuar edhe në Shqipëri, kështu që njeme. Nifeni, ja? Urna. Para se më janë nisë më abeti, që për ta mërmenja unë e te në të ardhme, na mundë më lidhë njëve me politikë. Njëve me politikëna? Si dihet, kur më stuj kur. Never say never, që është kjo thonja që never say never. Mirë A kështë thonë që Genci kyshë në politikën e para 10 vjetë? Po, A definitivisht. ti po, a? Meliza? Besoj ka qenë natyrshme për gjithë gjeneratën tonë, kështu që po. Është ky trend, po mduket që edhe prej gazetarit, edhe... Ne kemi qytë gjaketat e reja, nuk e di a keni dëgjuar në Kosovë, kur në Shqipëri filloi që të ndihesh një lloj fryme re në politikë, e quajton gjaketat e reja, si me thënë, për të ndruar gjaketat e vjetra dhe për të marrë trinj në politikë. Kam përshtypjen që me pak rezerva edhe funksionojë. Në disa raste nuk e justifikuam plotësisht, si me thënë vetëm, po funksionojë. Në fakt, ne kemi bashkëdyzu shkollën e vjetër. Faleminderit. Na kemi bashkëdyzu shkollën e vjetër me 3 edhe po mundohem me trasuat rrugë, besoj. Po duket këtë gjaketat të reja, më shumë po e aplikën për dëkëja. Po mirë. Kush I vesh gjaketat? Kush I bardë? Ka edhe të vjetër me gjaketat të reja. Jo, definitivisht po. Besoj që këtu krejt e dim që edhe qeveria e Republikës Kosovës është ndër më të reja të në botë, është për Evropë 100%, po për botë nuk jam shumë I sigurt, që është ndër qeverit më të reja, po, më të rritë në botë, që realisht është gjaketat e reja, lejnë edhe për Kosovë, më normalisht, për momentin. Lejnë edhe për Kosovën. Genc, gjithë e dim që... Ka edhe fustane të reja. Ama jo, që si Genc, gjithë e dim që e marrë ma herët në muzikë, dhe tash vazhdon me marrë me muzikë, zakonisht konteksti, apo mënyra jetës një reperit është gjithmonë si mënyrë e rebelimin ndaj pushtetit. E te momentalisht je mirë është edhe me muzikë, në anën tjetër edhe jenë radhët e PDK-s. Që shkojnë këto dy sane bashkë? Po nuk është domosdoshmërisht ajo që me qenë kundër pushtetit në qoftë se vetë merresh me muzikë. Ka për shembull njerëz, okay, hip-hop kultura në përgjithësi, ka raste që është kritike ndaj shumë aktivitet dukurive të ndryshme, jo vetëm kundër politikës. Për shembull ka filluar kundër politikani ashtu shumë seriozisht e ke marrë. Vitërizonte. Po, realisht
Liberta unë grysh, unë roll, po më shtynë edhe mua. Tu ka drejtë se e filloj Liberta. Po Liberta ashtu shumë seriozisht, a? Nuk është të thonën, ka prej atyne që tash na kemi dhe bokserat, po bëhen kryetarë të partive politike, kështu që nuk vlen me qa merresh, e marr muzika, po me art, apo me sfera tjera të artit, po varet sa ajo përgatitur si individ. Kështu që Meliza e thana, jemi edhe nuk është rasishme se jemi edhe një shoqëni që jemi rritën në situata shumë të vështira, që kemi pas politikën nasht, jo para derës, po nasht. Kështu nuk është rasishme dhe ajo. Sa është politika në shtetit Drini, edhe pse merresh për çdo tet. Edhe ndoshta me cik marrë që është buni trend që edhe gazetarët edhe prezantues pas një karriere që të futen me ndonjë parti. Po, është edhe modës, në Shqipëri është bërë modës, nuk e di në Kosovë tamam, e di paka shumë, po në Shqipëri është bërë shumë e modës që të merresh me politikë. Po çështja është që jo domosdoshmërisht jesh në një parti politike, do të thotë që të merresh me politikë, mbase këtu edhe Meliza mund më ndihmoj. Me politikë ti mund të merresh edhe nëse je pjesë e organizatave të ndryshme, po themi, apo e kauzave të ndryshme, ti mund të mbështetësh një problem politik dhe të japësh kontributin tënd për ta zgjidhur atë. Pra jo domosdoshmërisht politika lidhet me një parti politike dhe këtu besoj që nuk e kam gabim. Pajtoj, në fakt unë veç edhe ja kom fillu në atë mënyrë, se kom qenë edhe pjesë e forume ndryshme rinore, organizatave, e shumë ngjarjeve pamirësie, për shembull që kam pas për qëllim të mirën e komunitetit ose të rinisë si disiplinë e veçantë, themi. Po besoj që ka qenë gjithçka e natyrshme dhe në fakt e kom trasu një rrugë që ka qenë e meritume edhe kom pas qef me meritu Kam edhe një problem e këtë pjesë, që shumë nga të rinë që fillojnë merren me politikë në forma ndryshme bien pre e liderit të partisë. Dhe ky është një problem që vija kam përshtypjen edhe në Shqipëri dhe në Kosovë, që ti e detyruar që të thuash dhe të mbrosh vetëm atë që thot lideri i asaj force politike dhe të largohesh pak nga ajo që ti vërtet mendon. Nuk do plotësisht do të isha pajtu, po është një element se edhe me kritiku liderin përpara syve nuk është diçka e keqe, kështu që ndodhet tek ne në raste të caktuara kur i thonë që falë kryetar, po në këtë rast nuk përpajton, ndoshta kishte qenë mirë me të jetë kështu ose ashtu. A e ngrit në zonën? Ja, nuk ka nevojë të ngritet zonit, është një komunikim normal që i thu falë, mos më pëlqen që kjo ndoshta kishte qenë më mirë të jetë kështu. Tash është çështje e lidet ose politikohet që shpesh mos më pajtu me për shembull me faqe, me Ramushi, auzove Ramushi që termilis, hajde urime. Au këtu që tjetë ajo? E se këzoni me thonë njona i kush për juve. Jo, në fakt ka qenë shumë mirë, edhe si që dini e kam prit, ju kam përgjigj ftesës për një festë dinjitoze gjithë populli i Kosovës me cilin ju kisha falënderu se edhe ne si të rritë aleancës jena mundu paka shumë e donë kontributin tonë. Po besoj që ka qenë mirë se o konfirmu jo veç pa drejtësit do të që në cilat ka kalu Ramushi edhe gjithë tjerë, po o konfirmu një pastërti e luftës gjithë venit tonë, gjithë Kosovës, shtu që urime gjithve. Pritja në Shqipëri, me qënë se pritja në Shqipëri ishte në fakt një pritje shumë pozitive dhe impakti që u përjetua në Kosovë, u përjetua paka shumë në tjetën formë edhe në Shqipëri. Deri para disa kohë, sidomos edhe klasa politike edhe ndoshta festimi i gjeneratave dhe popive që shqiptarë që jetojnë në Kosovë dhe aty në Shqipëri, pavarësisht se përmes ekranit kanë pas një afrim, sidomos përmes ekranit nga Shqipëria, prapse prapë nuk i kanë ndjerë të afërt njëri tjetrin. Ka filluar kjo më ndje, s'po flasim veç për politikë, po për gjithësi që e përmende, si tash kush i shqu para 10 vite themi për një lider kosovar që rikthehet në vend. Se di, unë them që tani në këto vite që flasim, pra në 2012-2013 janë më afër se kur, domethënë, të dy vendet janë më afër se kur, edhe çështjet që i bashkojnë janë më afër se kur, edhe personazhet janë
personazhet që ne mundohemi se tuash që ti unifikojmë maksimum. Megjithatë, jo gjithmonë është e mundur, kështu që po për shembull marrim 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Unë jam i bindur që ai nuk do ishte ai përvjetor nëse kosovarët dhe Kosova nuk do festonte, nuk do bëhesh ai shumë pjesë. Kanë thonë që kosovarët e kanë kriju një atmosferë shumë mirë. Unë jam i bindur për këtë. Unë jam i bindur. Kosovë festa ka qenë shumë më e zhurmshme me fshekzuar me njerëz në qytet, me shumë popullsime të madhe që kanë dalë në krahasim me Tiranë. Edhe shumica njerëzve prej Kosovës që kanë ardhur. Po të mos kishin qenë, po themi, ata që erdhën nga Kosova, miqtë tanë nderuar, nuk do kishte qenë ai festim, për këtë jam i bindur. Po jemi një ndrinë. Jemi një, nuk kemi thonë me motën e klan Kosovës. Meliza, një pyetje për ty. Sa i përket partisë tondet, ju e keni udhëhecet grave, Donika Kata Bujuben, a mendon që kemi pas vendin e merituar në AK me që edhe je shkolluar, sa po shkolluar në Oxford edhe dukesh bukur. Edhe pse na e dim që Donika nuk e don hiç konkurrencën e sidomos na e. Se di, po dërkaja na ka tregu. Po është e kundërta, se Donika është shumë bashkëpunuese, jo veç Donika, edhe pse i kemi të nda me forumin e grave dhe forumin rinor, është një bashkëdyzim, një harmoni shumë e mirë në punë. E ndihmojnë njëri tjetrin edhe përkrajmë njëri tjetrin sa aty ku kemi mundësi edhe atë sa mundemi. Kjo po besoj është shumë e theksuar te ne që kemi funksionuar shumë pa lider, edhe jo veç Donika, edhe jo veç forumi rinor, po në fakt gjithë antarësia dhe gjithë bashkëpunëtorët e kryetarit ose partisë tonë kanë qëndruar stoikisht me gjitha vështirësitë edhe do të thotë gjitha barierat që kanë pas. Kështu që nuk besoj që nështë edhe fiziku ndihmon këto, po më besoj që ka me punë edhe me gjanat meritume, gjithë kush ka me gjithë vendin e vetë. Nësë të përmen forumin rinor edhe po flitet tu për gjaketat të reja, këto gjaketat të reja politikën se kanë ngritë në një nivel tjetër duke përdor edhe rrjete sociale të ndryshme, Twitterin, Instagramin, edhe për çështje personale, po edhe për me ngritë zonë. Twitterin për me shkrej mendime. Po flasim për këngëtar, për prezantues, ata ma shumë edhe çdo Se dia ka zoti Hashim Thaçi një profil Facebook? A ka? A ka? Pse zoti Berisha sa po ka hapur. Sa po ka hapur, prandaj jemi kurioz të dim. Nuk e di. Në fakt, kur hynë në Facebook apo në rrjetet tjera sociale edhe kërkon, shfaqet një numër shumë i madh me emër mbi emër. Po nuk ka raste me pyet ndonjëherë ka personalisht, kështu që nuk mund të më jap official. Jo, nuk e di. Ai po merr gjaketat reja, po vetë s'po do me përru gjaketën e për mu kysë, ja? Këta kem të folë edhe të për juve Drini shtoj këtë pyetje për Hashim Thaçin se Sali Berisha e ka të vetën apo ka? Ka dhe po një shumë sukses për ndë pyet. Është e pa imagjinatave. Edhe sot që është nata e ndrimit viteve, ai ka gjetur një mënyrë origjinale, domethënë imagjino, ka qenë gjatë gjithë kësaj kohe kaq aktiv për të shkruar thuajse çdo ditë, kështu që ishte e pa imagjinueshme në fakt që një personazh si ai ishte kaq afër internetit edhe rrjeteve sociale. Ka diku që i shkruan vend ti ato që jam në bana pa e vet personalisht, ta ka ndonjë. Besoj ju do ta dini rastin e presidentit amerikan Obama apo David Cameron, që gjithë kanë stafe gjigande që shkruan pas tyre. Nga informacionet që un kam, shkruhet çdo gjë që ai kërkon të shkruhet, po jo gjithmonë nga ai. Jo gjithmonë nga ai, ja. Nuk dia mundet më ja kalu. Liderët politik i vendosin inicialet në fund për ato që shkruajnë vetë, ndërsa postime tjera pa iniciale janë të stafit, zakonisht. Veç të besoj që Sali Berisha ta kalon ty me tweeta. Meliza është mas aktive, a i keni lecu tweeta të Melizës? A jeni kënë Twitter? Jo, në fakt, unë e kom përdor prej ditës parë kur kom fillu. Në fakt edhe para se mu marrë me politikë, po prej asaj dite që kom vendos me hyj garës, e di me genë si njëre kemi qenë në garë për kuven komunal, vitin 2009, që që prej asaj kohë jom aktive, jo për vete, po për me bashkëbisedu me
me njerëzit, aty prej nga burojmë, me popullin, me marë kritika, me marë sugjerime, me marë ide të ndryshme. Kam përshtypjen që në Kosovë janë pak më përpara se në Shqipëri, se të kom përdorimit të... Edhe liderët tonë me herët kanë fillu me përdorim. Jo, liderët e Shqipërisë e kanë kaluar duke të atyre të Kosovë. Ne kemi që 3 vite që është faqja e Facebook e kryetarit, më thonë, normalisht menaxhohet prej Ai tregon rrugë cilat janë drejt para dhe pas. Është vefaqe e partisë këtë rast, jo e komunës, sepse komuna ka vefaqen e vet në Facebook, kështu që ka që 2 vjet e diçka që... Prapë është bukur, unë them që është bukur, unë mendoj që më mirë të jetë se sa të mos jetë. Po, kjo është mënyra e evoluimit. Unë kam një problem këtë tjetër se i kam me 2-3 faset po e marrëm në shembull në Facebook, po nuk guxoj me shtu temën e politikës kur. Sa? Për shkak se pak puna dhe muzikës, për shkak se sa të kanë diku ty kjo punë, sa ke mujt me përfitu për me qenë pozit, tash ku je prej fansave tu që i ke pas gare muzika, ose ka qenë e kundër ta, jo, ndërsta se repi gjithmonë e sekmarët është ndërsta dhe kundër revolt, kundër pushtetit, edhe nuk përkuhën se që sa kanë dimu ty, ajo. Jo, me ndimu nuk kanë dimu, ajo në fakt ta përgjysmon ose shifrat e njerëzve që i ke për ka. Po me gjithat ajo bindja që mund bësh diçka të bukur nesër në politikë dhe që mundet dikush me ta pa hajrin. Atër ka bëtë që unë mos me marrë parasysh këtë fakti dhe me hymë politikë si do që tjetë rezultati. Njerës të fillim e kanë marrë me nervoz një pjesë aty, në një pjesë e tyne ka marrë me entuziazm. Po me kalimin e kohës ne nuk kemi nalë, kemi punu edhe në dy drejtimet, kemi punu edhe në politikë, po kam punu edhe në aspektin muzikor, kështu që me kalimin e kohës ne kam pa që thjesht është e drejtë çdo individi për mu përcaktu politikisht. Derisa mu ka ndodhur në koncerte për shembull, që marr njëri më thon si muzikë, si muzikant, si grup, do të thonë unë mos të gjithmonë, po si parti politike. Korra. Sa agenca në Facebook? Sa agenca në Facebook? 3. Gjithë tut, apo ka dhe tjera ekstra? Ka dhe tjerë, po 3 të mitë. Në edhe pjesën e pari patëm disa pyetje, Libet, për fansave. Po, pyetje për fansave, kisha nisë me Drinit. Ah, okej. Këto pyetje i kam bon fansat, Drinit. I kam bo fansat. Çfarë bën? Inshallah po marrin përgjigje. Duar gjithë në një përgjigje. Çfarë bën të veçantë Drinin para ekranit? Po këtë nuk e di, kjo është një përgjigje që duhet ta japin ato që më kanë ndjekur gjatë gjithë këtyre viteve, kam përshtypjen. Që me siguri ki diçka që e din që të bën veçantë për tjerëve. Origjinal, jam origjinal. Mundohem të jem me thjesht, mundohem të jem pa komplekse, mundohem të them gjërat ashtu siç janë. Se di, flasësh për veten është shumë e vështirë, kështu që po s'besoj se kam ndonjë hile të saktë për thash që duke shumë bukur sot. Hile po më Din. Faleminderit, vraçë Melisa Kursto. Jo. Unë e bëra. Hupi po dorëzona. Melisa, po s'naro. Përveç se Liberta është shumë e bukur, e bëra edhe që të kujdesen për pyetjen e dytë. Në rregull, diplomacia në funksion. Sa ka Nëse të ka bëj? pyetje. Po ka. Sa ka të bëj imazhi një spikeri përpara ekranit? Jo shumë. Rëndësi ka serioziteti, të punosh me veten, po imazhi nuk besoj se është pjesë e rëndësishme e të qenit korrekt dhe të qenit, po themi, serioz. Kështu që po imazhi është për të vlerësuar, po jo imazhi si paraqitje. Imazhi si person, po themi, diskret apo si njeri që punon në atë që ka vendosur të bëjë. Edhe një pyetje tjetër. Kjo është për Drinin, bojnë atë se Drini po t'jap dy Edhe mos e kam marrë. Cili ka qenë lojmi më i sikletshëm që e ke thënë Edhe ndonjëherë? Gemsën i kom sa pyetje mande. Me i sikletshme. E kam menduar në fakt që po të më pyesin për këtë pyetje, çfarë do them? Sepse për ditë ka lajme që janë sikletshme dhe e di çfarë? Nuk ka një lajm që është më i sikletshëm dhe një që është më pak i sikletshëm, sepse i sikletshëm është edhe një lajm. E ke seriozisht, do të thënë, e ke fjalën sikletshëm i vështirë për të thënë apo i vështirë për të thënë? I vështirë për të thënë? Nuk, atëherë unë mundohem që të gjithë lajmet Nuk ka, janë gjithë, mundohem të shoh gjithë lajmet. Po them që ai masakrës në Connecticut në Shtetet Bashkuara të Amerikës, lajmet ku humbin jetë njerëzish janë gjithmonë të vështira. Kjo është, po themi, më e vështirë. Rregull, po e lëmë kaq për me këto lajme të vështira. Për Gencin është një pyetje shumë interesante sepse Genci nifet edhe që po punon shumë për drejtat e autorit, edhe fansi e ka pyet ta kum shkarku këngën ilegalisht. Vërtetëm.
Si kom qef shumë kur për tet. Mos. Drejtohu ju nga Amerikanë edhe për tetë, që kështë e për dite? Ja, unë jam për ato një njerëz shumë qetë, kështu që nuk bërtas. Edhe kur e downloadoj këngën ilegalisht, a? Jo, se nuk është fajt ai, po ai që e ka postu dhe ka krijuar mundësi për downloadim. Që nuk e ka gjetë një mundësi, ka shfrytzuar një mundësi që është e dhënë prej tjetër kujt. Kështu që nuk ka bën ndonjë krim. Ka bën diçka që nuk është në rregull për shkak të respektit që duhet me pas ndaj njerëzve që i krijojnë. Po fajtorin kryesor, unë e gjetë ai që e ka mundsuar, e ka hapur një vetfaqe apo pavarësisht çka mund të jetë ndonjë rrjet të shpërndarjes, aty është fajtori. Genc, mund të uroj për gjithë punën edhe ju në Kosovë që po bëni për drejtat e autorit, se në Shqipëri është katastrofë puna e drejtave të autorit. Që na nuk di çfarë gjendje thash momentale. Sa i përket shtetit, momentalisht me hyrjen e kodit penal të Republikës në fuqi, atër krijohet çdo parakusht për mbrojtjen e drejtave të autorit. Pastaj është pak më ndryshe sepse se njerëzit kanë një kujtim prej kohës të mëhershme ku shteti është marrë drejt për drejt me mbledhjen e kontributeve për autorët, derisa tash ajo ka kaluar në sferën e organizatave qendrore që faktikisht shtresën e shoqërisë civile. Kështu që ne kemi mundsuar të gjitha, kemi bërë ligje rregullore, organizatat i kemi licencuar për mbrojtjen e drejtave të autorit, tash varësisht për komuniteteve ajo mbrohet apo nuk. Është zbatimi i ligjit kam përshtypjen sa serioz jemi. Po shkojmë te një pyetje tjetër që vlen për Azdrenin, për Melizën, po edhe për Gencin. PDK dhe AK janë bërë si serial. Si ja këshillon emrin? Azdran? Serial, bash. Serial, çfarë seriali? Sultani Madhërishëm. Dashurinë të shkëndijë. Ma shumë i përgjon Sultanit Madhërish. Ne. Ma shumë i përgjon Sultanit Madhërish. Meliz? Pyetje vështirë, çfarë pajtimi i gjoqeve? Meliza, vetëm mos thuaj shtëpiake të dëshpëruar. Tash unë e kisha identifikuar me suksesin. Vetëm pjesë e sigurisë që unë mendoj që mund të jetë ai çdo bashkëpunim me ka anën e vet mirë, që mund të jetë shumë i suksesshëm. Edhe tu bazuar domethënë vlerat që gjendet përbrenda AK-s, sigurisht edhe vlerat që janë edhe në shumë parti tjera. Atëherë mendoj që bashkëpunimi mes dy vlerave, dy partive, është gjithmonë do të jetë produktiv, kështu që ne besoj që identifikohet me suksesin apo me suksesin, a? Para se shkojmë në material, po. Dëgjojnë këto ata dhe me siguri kanë me zgjedhë jonin prej emrit serialit që e kënë lumë. Po më në këtonin. Pas se shkojmë në material, Albania është aty që e pasere mundet me u kysh, nuk di sa për nga dëgjëneve, këto dhe sa kemi me dëgju në Albania. Po, në shumë pak për ju një, veçdar tam ju përshëndet, juve të politikës, edhe nja dy pyetje i pata, shumë shkurt e kom din me ta. Për kënë? Për krejt, këta të politikës. Okej. Mikrofonat a pedini që pishini, nuk jem të ju përgju. Pedini që i keni vnut, nuk ka na i përgjim, a pedin? Shlirohuni në një. Edhe në dy, Meliza, ti po më dhimë është ma shumë të zemra. Pse? Se veç ti femën, këta kejtë edhe politikana edhe mashkuj, para me nëta. S'karan si gjinia, duesh me përkro Alban. E di zemër, po më dhimë është. A mo ti me siguri e tu një mirë se ti e mera mushën, se të bëjmë kërkush tjetër. Jo, po menoj, nuk ka në i farë dalimi me gjini, as ka qenë kur në i farë disavantajë. Po menoj që muj me pru edhe o anën femnore pak në politikme. Po në i shkreti një forum më nuva me pru. Pa e mdirit. Përshëndes. Edhe unë. Pashtë që folim për pasfordat, për Facebookun e Sali Berishës, dhe zdash ta me ditë, kur e hu pasfortin, kur që ja kujton? E ka menduar dhe unë këtë, po kam përshtypjen që duhet ketë një pasfort shumë thjesht. Aq thjesht as na shkon mendja rrezikisht shumë thjesht. Okej. Për Jakub Krasniqin, për pasportin e Jakub Krasniqit e dim se cilë është, Trinica 89. Në rregull, okej, e shojmë materialin. Bëja vetës rafsh. Polshtir me të gjithë operatorët në Kosovë. Mbase nga kjo reklamë ndikua Adem Grabovsi. Allah me kanë mund të knasi me folë. Jeni knasi me folë me shefin e grupit parlamentar të PDK. Me shefin e shefave të zyrtarëve të Partisë Demokratike të Kosovës edhe ma gjatë.
foli shlirë në telefon me Hashim Thashin e Samil Ushtakun, duke mos u kurthyer nga një fjalor që s'ishte dëgjuar më herët e këta. Jo valloj, po ta ty tonë. Jo valloj, në demokratisë tonë, kush po qëhet, po ta Publikimi këtyre telefonatave nxorri në shesh raportet që ekzistojnë mes figurave qendrore të PDK-s. Kjo gjë tashmë kishte nisur të vrehet edhe në deklarimet publike. 500 konferenca merë edhe nëse nuk si dëshmirë t'i zgëzë me një këtu heq. I e purë në tani. Po keni pru ministra Rrogoqa dhe ja pashi ajrin. Me Regjepin nuk pati të lashe vetëm Jakub Krasniqi. Edhe më të atësaruara janë ato mes ministrit të punëve të brendshme dhe lëvizjes vetëvendosje. Ishin këto protestat në janar të vitit 2012 dhe dhuna e përdorën në to që thelloi hendekun mes partisë Albin Kurtit dhe Bajram Regjepit. Dhuna la zhurmë tek ata që po kundërshtonin hyrjen e mallrave serbe nga Serbia në Kosovë. Mu më ka duk poshtruese zvarritje në një deputet. Por nga njëherë as Dajako nuk kryen punë për të arrestuar dikë si puna e Fisnik Ismailit. Po e ponë që s'po mund se i kom 160 kg. Ky aksion i policisë ishte paramenduar mirë. Asgjë këtu nuk ndodhi rastësisht, të paktën jose në një rast tjetër. Por kjo si pengoj policët që të mbajnë rendin kur vetëvendosja sërish doli në rrugë për të protestuar kundër fusnotës. Dhe jo vetëm vetëvendosjen. Informone këtë kuvend çka po ndodh me këto negociata, me këtë shuttle diplomaci tuajën personale në emër të kuvend të qeverisë të Republikës Kosovës. Po më vjen mirë që pas ke përparu në anglisht për fjalën shuttle diplomacy. Por Edita Tahiri porositit të gjithë që të mos bëhen merak. Bile bazuar në atë që e tha, i bie që fusnota e Kosovës kishte gjast të shkrije me ardhjen e pranverës, por nuk ndodhi. Stina ndryshoi, ajo që mbeti e njëjtë post fusnotës ishte edhe zhua në kuvend. Kemi këtë me qitë njerëz me punë, po jemi njerëz me punësu njerëz. Hajtë mos më lakë. Ismet Beshiri e ka fjonin. Hajtë mërë mos më. Me i falsifiku shifrat shkën bërë, në punë. E mbas se kjo gjuhë detyroi kryeparlamentarin Krasniqi që të nisë deputetët për pushime me një porosi. Edhe banu me edukat pak. Pronto. Anafirja? Me kam derin të bisedoj sonte. Me kënë që po flasim të i pat këto edhe me Lizën edhe me Azdrenin edhe me Drinin. Ka po kjo bujt madhe këtë? Kemi pas edhe në telefonata. Po, na i pimarim për juve këto. Ju si gjaketa treja. Këm fakte, okej, vazhdo. Po jo, e ndërhyni. Po që Drini ta e mikrofonin. Që Drini ta e mikrofonin se nuk e ke mikrofonin. Për që e dani për gjyst. E po shumë mirë. Azdren, se ke qenë ka gjaj heshtur qatë 2 minuta. Në menoj që publikimi këtyre fjallë që më funë në telefon është një diçka që është e ishme. Në fakt, komunikimi që është bo mes aty paraqet një... A flasim edhe na mes vete? Flasim mes vete? Flasim mes vete, normalisht e flasim. Pa do të me folë politikanët? Po këtu është edhe ajo një farë forma, ajo frika që na ka kriju ky sistemi se mos më na qesin dhe fjallët mes shoqeve dhe shokve, kështu që i flasin në moment caktuar. E mi ju përgju juve, qa këshin mund një? Fakt për mu nuk është problem përgjime, për të risara është një ras në nëhetime, dhe duhet me qenë përgatitu nëse kemi kry në i vepër ose kemi ndihmu. I kanë zonë pa pregaditë, sa me qenë, mirë po skandalozë është rjedhja atyre në publik edhe keq instrumentalizimi atyre. Azdren, po ndërlidhna këtu me pa pregaditjen. Une bashkë me Alodinin të ardhë rrugës, nuk e kemi pas rrugën ashtë mirë, për vetë se në Prishtina kanë zonë bora pa pregadit, edhe rruga kombit nuk ka qenë, s'muj me thonë që ka qenë e pastrume, se njëna anë ka qenë krejt
bord, tjetra anë ka qenë prej veturave që është pastru. A e keni ju naj datë caktume si pas është kur vjen dimri në Prishtinë, që gjithë më në zetë ka pregadit? Në fakt nuk da kanë zonë pa pregadit. Nashta na kishtë zonë pa pregadit nëse kishë ra bord, murin, korrek, ose gosht, po ndretor, me në ndonë pa pregadit. Ka qenë pak ma ndyshe, sepse ka ra bord 2 ditë për para, vesh një bord e letë, na ka kalëzu për para, që mas 2 ditë du më ra bord. Që që kemi qenë pregaditun për atë rast, edhe kemi ndërhy në atë rast. Mirë po ka vështësi të ndryshme që ndikojnë edhe tek pastrimi rrugëve, të pastrimi total dhe elementet tjera. Unë tregoj një episod shumë të vogël me të borën që ka ndodhur në Shqipëri. Ka qenë gusht edhe në gusht gjithë ikin me pushime, në det, në plazh, në jug, në dërmi, në zona tjera dhe unë isha në punë. Dhe duke dhënë lajmet, kur shoh një material që thoshte ju lutem pastroni çatit nga Dëbora. Ministria e Brendshme. Gabimisht ishte një rast që ishte futur si me thënë gabimisht një material. Mirë po, ajo ka bërë aq shumë zhurmë sa që e kishin parë të gjithë, domethënë, edhe ishte një nga këto rastet që bie bërë ndonjëherë dhe ngusht, si me thënë. Para pregadit, në torë dhe torë. Unë e peta borës që më pyte çfarë do të ishte gjuha jote, nëse për shembull kishte rrjedhur një telefonat. Unë e kam frikën se kish me qenë një gjuhë qaj signali do të bëjtë shumë a shpesh. Po me gjithat është diçka është bisedë mes miqve që nuk që se për nesh që ka një komunikim tjetër me miq. Unë rregove që unë më falë, nuk pajtona që duhet me qenë qaq e ashpër gjua, edhe ne tri duhet me qenë një shkollë e re, një shpresë treme në gjallë, jo veçat perceptimi negativ për politikën. Nuk takon shumë me folë për këtë rast, sepse sigurisht jam jashtë, po mendoj që nuk duhen gjykuar asnjë rrethanat, sepse varet në cilat rrethana ajo bisedë mund të jetë kryer, për cilat arsye. Rregull pe gjykojmë kontekstin e plotë, për çfarë? Se nuk është gjua veç telefonat apo edhe në parlament o instalu një gjuhë shumë degraduese. Informacionin, unë me Melizën kemi qenë një lashë, ose nive me shumë pjede. Edhe si do që tjetë komunikime mes në si u përgju, si nuk u përgju, do më të me qenë një njëjtit nivel. Me gjithat jo njësë ndryshë është një gjenerat pak ma tjetër, që cili ka metodën e vetë komunikimit. Se për shumë, po dali komunikimi i Dinit me Liberta në Instagram, nga Kosova. Nuk bëjt që e madhe, Unë e përve përbjën këtë, po, peftojmë. Fillojmë qëto përgjime për sonte, peftojmë ma mirë magjistore në asjel pak magji. Ilir Ferizin nga bëndë sa të luqe me qenë se edhe ju besoni pak magji. Thatë, këtë e nga magjike, këtë botat, e kështë. Peftojmë magjistorin Ilir Ferizin. Roma, një se gërashë. Unë e këllu për të shëshrej. Roma, ta janë të punë, me cilë do mërë është pak me të truqe. Roma, sjeni, njëri, Roma Liberta, ullu. Pa tjetër. Sjeni, e një mirë? Mirë. Si po kaloni? Mirë me thonë, se politika është shumë ta ngarkon në krye. Ta ngarkon në stop me politikë, me që ne këto minuta kënë ngarkume. Po pretit diçka tash unë me ju tregu juve, apo? Me nga sjeva. Ma spare mu më nevojitet që të një shkrepës. Para se me fillu me shkrepëzën mu më duhet diçka të marrë të ajo vajza, vetë më falë. Më falë? Në që përqem pa mo. Valdrini ka fajët. A dim pse e mora? Mirë që nuk ishte në gjë tjetër. E mora për arsye se tash viti 2012 kemi lanë shumë gjëra pas, apo? Edhe ato ti harrojnë. Kështu që do t'i djegim gjitha. Aq le? Ma mirë me treja. Faleminderit. Duket se dogje vetëm këqijat e Melisës. Po. Faleminderit. Faleminderit. Te këta? A kime gjithë këta të këta? Nuk kemi. Melisën e kemi këtu. Te politikaj, zakonisht ta lunë me 2 par letra, po? Apo? Po, a luni me 2 par letra, jo? Unë jo. Gjitha letrat. Mikrofonin para se me po. Para me ato e kontrolloj mirë, ajem 5 të ty. Apo? Unë e di ka njerë që ndroni edhe fjallë. Për atë arsye po thëmë me 2 par letra. Maj, tash i fjallë tonë. Mirë. Dhe më thënë gjitha letrat janë ndryshë, apo? Po. Kamera i lutëm. Emrin falë? Azdren. A të filloj me... Me Gencin, a? Me Gencin? Po filloj. Oke, që me Gencin më ofë? Gencin.
është në pushtetë, më. Po. Në më thonë që ta letrat janë ndryshe? A, përse se të gjithë polakun ka pushtetë. E vërtet. Genci. Ti ku të thush stop, unë do të ndalna. Në më thonë, ku të thush ti stop? Në më thonë këto. Po? Mere këtë letër më bëjë mirë, mos të shiqajone. Okej? Asë gjësë mora, në letrën e more ti, gjitha letrat janë normale. Kështu që, unë e politikajve nuk i besoj shumë. Për veti. Ndoshta keni ndëgju për telepatin. Leximi mendjes nga larg, apo? Unë do të provoj Gencit me a gjetë letrën më në telepatis. Mos është dyshi? Ai po e e sigurt? Mos më ndro letrat, Genc? A është të sosh dyshi? Johan, ka dole. Po pës. Mos është shtash i zemër? Mësash politikat i ndrojnë letër. Qash forti më shetë në letrat pushtetë. A dhe dhe njerë, Genca, provojmë? Atëherë du të me qenë nënshi tref. A ma ta sho? A bën me këput. Po. Ja, ajgore. Besoni shikus, për atë arsye, unë e kam këtu librin me vete që do të thëtë I love magic. Okej. Besim politikaj s'kom shumë, i ndroj letra 3 herë Genci, kështu që unë do t'ju tregoj juve që këtu është gjithë shka normale. Edhe në këton, apo? Po shihet normale? Shkronja, mrena. Po, shkronja se. E kjo në këtë ras ma zbarë më ftyrën. Këtar do t'a pys librin. Liber, që të dua shumë. Zbarë ma ftyrën. Pasqyr. Tregom cilën letër e ka marrë Genci. Librin po më tregon, po më sot një letër. Mirë po thot, për me pa ju, duhet me abo një qytit vogël, abrakadabra, edhe do t'a hapim librin, apo? Hajde t'a hapim. Abrakadabra? Fry, Liberta, Fry, jep. Ash. Bravo! Edhe në këton. Pa. Për atë arsye të magjistar, politika nuk jetë shumë. Ju Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve, ne kthehemi pas pak, shëndroni me ne.